Beteja mes mendjes, mes arsyes edhe epshit. Ngase këto dyja janë pjesë përbërëse e njeriut. Nuk mund të përjashtohet asnjëna. Nuk mund të përjashtohet. As nuk mund të eliminohet. Ngase dyjat janë pjesë e qenies njeriut dhe dyjat janë me funksion të caktuar. Dyjat janë me funksion të caktuar. Por kam beteja. Kush e nxit betejën? Kjo është me rëndësi me ditë, kush e nxit betejën? Epshi e nxit betejën. Pse e nxit betejën? Ngase e kërkon territorin e mendjes. Qaq sa ka kërkesa epshi, qaq ka edhe beteja. Se çdo kërkesë që nuk ja aprovon mendja, tenton me marrë me betejë epshi, a kupton. Mirëpo i kisha përmbledhë në dy kryesore të nderuar vëllezër. I kisha përmbledhë në dy. Dy janë, domethonë, ë, ë, me thonë, fushëbetejat kryesore, Ku epshi edhe mendja zhvillojnë betejën. Dy. Cilat janë ato? E para është që mendja të aprovon, të pranon atë që e ka e ka të këndshme epshi, por e ka të dëmshme zemra. E ka të këndshme epshi, por e ka të dëmshme njeri, a kupton. Dhe e dyta, ato që e ka të këndshme edhe zemra, por jo në sasinë që e kërkon epshi, a kupton. Epshi është ai që nxit betejën. Domethonë, epshi është i gatshëm në çdo rast me nxit betejë për me përmbush kërkesën e vet. Ku është fatkeqësia? Fatkeqësia nuk ndodh te ana e epshit, pse epshi natyrshëm kërkon. Por fatkeqësia qëndron te njeriu bartësi i kësaj mendje, kësaj arsye, kësaj logjike, i cili tenton që në vend të inkuadrimit në betejë të kërkon kompromis me epshin apo. Bën paqe. Dhe çka që s'bohet paqe apo. Apo nuk bëhet me të. Prandaj nëse nuk jetojmë në ë me thon në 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 frymën e betejës vazhdimisht, Nëse nuk sillemi si luftar, nëse nuk sillemi si të rrezikuar, domethonë prekemi nga gafleti. Kur prekemi nga gafleti, kjo është momenti më i duhur i epshit për të goditur atë. Në mendja ose arsyeja, apo duhet ta sheh të arsyeshme veprimin antiepsharak, apo. Jo e kundërta. Nëse mendja vepron në bazë të arsyeshmërisë. Për këtë arsye Ibn Qayyim rahimahullah e ka përmend se esenca e çdo problemi që ka të bëjë me mëkatin që bie njeri në të, ndërlidhet ose me ose me dobësinë në fushën e dijes ose në dobësinë në fushën e vullnetit dhe ambicieve. Ose nuk din ose Nuk ka fuqi me punu me dijen që e ka. E pjesa e dijes ka të bëjë me pjesa e dijes ka të bëjë me me mendjen. Ngase mendja duhet me u suportu me dituri të mjaftueshme që e fuqizon qëndrimin e saj kundër epshit. Kërkimi i shpërblimit. Njeri në esencë, domethënë lëviz për interes. Është e pamundshme pa, pa, pa interes. E cili është interesi që realisht e dominon lëvizjen tonë? Interesi që e dominon lëvizjen tonë. Bëni, ju këshilloj që ta përcillni veten një javë ditë. Cili është interesi që ju lëviz? Apo, dominon gjatë ditës? Ai që duhet me dominu lëvizjen tonë veç kënaqësia e Allahut xhelle ue ala. Sevapi. Unë lëvizi për shpërblim. S'ka tek Allahu shpërblim, s'lëvizi. Çka zemra është? Zemra e cila nuk e lëviz shpërblimi, por e lëviz diçka tjetër. Ose, të nderuar, nuk e ka fare në në vëmendje shpërblimin, ngase e ka kaplu gafleti, e tash nefsi kërkon shpërblimin e vet, Se domethënë zemra s'ka kërkesa të shpërblimit, jep me kuptu që e ka dominu dunjaja, Allahu na rujtë.